Përshëndetje nderuar teleshikues, jemi në edicionin informativ këtu në News 24, do t'ju njohim tani shkurtimisht me informacionet e fundit. Shefi i Komisariatit Policisë së Sarandës, Gzim Bashlari, ka rënë në pranga pas një operacioni të ndërmarrë këtë të premte nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore. Nga dhënat paraprake mësohet se operacioni AMP-s është ndërmarrë pas hetimeve për lidhjet dhe përfshirjen e efektivëve të Policisë Sarandë në ndërtimet të paleje. Operacioni ushtri në Sarandë, Ksamil dhe në zona të tjera. Mësohet se veç shefit Komisariatit Policisë Sarandë në pranga ka rënë një oficer krimesh dhe një specialist i zonës. Sipas informacioneve paraprake, hetimet janë fokusuar te dyshimet se punonjës policie kanë patur rol ose kanë toleruar ndërtimet pa leje në vijën bregdetare. Një ditë më parë, policia e Sarandës arrestoi 8 persona që po kryenin ndërtime pa leje pranë vijës bregdetare, ndërsa në kërkim u shpall edhe pronarja e tokës ku po kryeshin punimet. 3 persona antar të grupit kriminal Bajri janë marrë pandehur nga SPAK për atentatin e dështuar ndaj Aleksandër Prendit. Ngjarja ndodhi më 23 gusht 2024 në fshatin në Rancë, ku 3 akuzuarit shkuan për të vrarë Prendin, por ky i fundit u përgjigj me armë. Nga të shtënat nuk pati personat lënduar. Nga 10 qershori 2026 nis zbatimi i skemës së re për faljen dhe shuarjen e detyrimeve tatimore dhe doganore. Bizneset dhe tatimpaguesit do të kenë mundësi të përfitojnë fshirjet plot ose të pjesshme të borxheve në varësi të periudhës kur janë krijuar detyrimet. Në përfitimet përfshihen edhe falja e gjobave dhe kamatvonesave. Mazhoranca dhe opozita po afrohen drejt një kompromisi për ndryshimet në rregulloren e kuvendit pas dakordësisë për disa prej pikave kyçe në Këshillin për rregulloren, mandatet dhe imunitetin. Megjithatë, çështje të rëndësishme si drejtimi i Komisionit Integrimit, masat ndëshkuese për deputetët dhe shtimi i stafit politik për opozitën mbeten ende pa marrëveshje. Kryeministri Rama u prit në Estoni nga homologu Kristen Michal, që rikonfirmoi mbështetjen e fortë të Estonisë për integrimin evropian të Shqipërisë. Rama ftoi estonezët të vizitojnë Shqipërinë për diellin dhe plazhet, duke i siguruar gjithashtu se në Shqipëri nuk ka simpati për Vladimir Putin. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha tha se diella nuk ka asnjë element të inteligjencës artificiale dhe cilësoi atë si një avatar bosh të krijuar për të mashtruar opinionin publik dhe për të fshehur sipas tij aferat korruptive të qeverisë. Reforma në drejtësi ka vetëm një rrezik, besimin e publikut, kështu shpreh ministri i drejtësisë Toni Gogu gjatë një takimi në Shkodër, duke shtuar se besimi i qytetarëve nuk lidhet vetëm me ndëshkimin e njerëzve të pushtetshëm, por edhe me shërbimin direkt të vendimeve ndaj tyre. Ministri Gogu tha se vitin e ardhshëm Këshilli i Lartë Gjyqësor do të nisë edhe rishikimin e efikasitetit të ardhës gjyqësore. Shqipëria psoi rënien më të fortë të investimeve të huaja prej rreth një dekade në 3 mujorin e parë të këtij viti, për të siguruar disbursimin e plot fondeve gjatë vitit 2026 dhe për të shmangur djegjen e rreth 68 milion eurove në qershor nga plani i rritjes së BE-s, Shqipëria duhet përmbush një sër etapash kyçe. Aktivistë shoqërisë civile janë duke mbledhur firma që Shteti Ynë siguroj fondet për trajtimin e fëmijëve deri në 18 vjeç, të cilëve sistemi ynë shëndetësor nuk u ofron shërbime dhe diagnostikime. Sipas organizatorëve, qeveria shqiptare ka buxhetin e mjaftueshëm për të mbuluar këto shpenzime. Presidenti Donald Trump i dha fund vizitës së tij historike në Kinë, ku shpreh kënaqur nga bizedimet me homologun kinez Xi Jinping. Në lidhje me Iranin, Trump tha se durimi i tij me Teheranin po mbaron dhe se ai kishte rënë dakord me presidentin kinez se Republikës Islamike nuk mund i lejohet të ketë një armë bërthamore. Ukraina sulmoi Rusin me dron pas 3 ditësh sulmesh masive të Moskës. Përpasoi një ndërtesë banimi dhe një rafineri nafte në Ryazan të Rusisë u përfshin nga flakët. Nga sulmet e një ditë më parë të Rusisë në Ukrainë u vranë 24 vetë, mes cilëve edhe një fëmijë. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion të shkurtër informativ, por mos harroni, për informacionet më të fundit mund të shkoni në balkanu.com për të informuar mbi ngjarjet më të fundit nga vendi dhe nga bota në kohë reale. Bashkë ndajemi këtu, faleminderit për vëmendjen.